Kjo është lumturia rrejshme. Shikoni vëllezër të ndershëm. Edhe një djon i ri, i cili ishte miskini bajgiri. Edhe ki djalosh vëllezër të ndershëm, si zakon e kish zanat me 90% tregtare. Tha ulsham në kafiqin dhe e pisha kafën që ishte me mark, me firma, më kafën që unë e dojsha. Dhe lexojsha gazetën time më të dashur. Dhe një ditë prej ditës duke ndej në atë kafeteri, në atë qendër tregtare, kalon thot një vajzë e bukur me shtat të mirë, me stil të lartë, dredhohet dhe lakohet, kalon në para meja dhe më jep një signal. Ja shmigavac. A kupton? A dhaj e le kafën thot vetëm pa, nuk e kam ni as vetën time, e kam lënë kafën dhe jam xhujt pas asaj. Ai thot pejecën thot dhe hini tha më një lokal. Kur hinin atë lokalin, tha u tuta me hi. Tha po më shon njerëzit. Tha e pe ngre dorën dhe më bon signal, eja, hin mrejna. Tha kur ja pash unë nozat e saj, prej arit dhe diamantit, hina mrejna. Me busqeshje të mirë, tha, a ka mund si numrin e telefon? Po, bus, si jo, a kuptan, a kuptan. Ha, tha e nëzori telefonin dhe për e të legoj në 0, kach, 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 kach. Për që lejnë e numër dikujt e thot ka e ditë e numërin tam. E registrova tha dhe u largum tha nuk shkuj një ko dhe pëmban në telefon. Thot a je filani? Po. Tha unë jam filania, unë jam një gru e cila jam dojt prej burrit, jam biznismene, kam pasurit të madhe, jam 31 veçare. Tha por kur ta shif shi e ke, tha si mi pas 18 vetë. Bukur mirë. Dhe filluam të takonën në për kafe, restorante, kafiqe. Po thaser, kërë u afroshin në kafe, në kafiq, dusha t'ja prek i dorën, qish, e, prek se morë, edhi, në kafe, në kafiq. Dusha një përshëndetje, e kini parasish, një përshëndetje, qish a kupton, kur qish tha si vinë ke rendi? O tha, edhe tha, tu mendu, une tha se, kjo shame ndershme, kjo për një me i pari jam une. Tho që dolem pin kafe edhe ka, kujdes. Edhe ato që i folin shumë Facebook, oh, kujdes. Kujdes dhe peli cili e me rendi. Cëllë numër e ki je, rendin. E, kështu më ratha, duke me ndu e tha, dhe unë duke me ndu se isha mi bukur, frajer, frizurën, kacë, stavin, sand. Më isha që ajo, ndaj dashuris ti me qashtë të jashtë zakoshme, edhe ajo u ka tra numë bas mu. A për këtë mësë me ndo, se kje bukuri, kje shtatë, kje frizurë, se dikush, a këtana është në këtë deregje. Dhe një ditë prej ditën dhe më qelë telefon dhe më thot, i dashur im, a ka mundësi të takona filon restoranti? Po thot, qish jo e dashura ime, thot, edhe në gjahënëm me konë vijun. Allah i narujt. Në zjarë me i dhe vijun restorant. Ta shkum në të restorantin të takum, ma qëtë biletën dhe thot, kjo është bileta jote për në Kairo me shku. Kjo është hotel jote i rezervuar me 5 yje. Kete kje biletën shkallën ma të lartë në aeroplanë. Thot, do të shkojsh ti të bësh një kontrat biznisi për teshat të cilat më vjen pi Parisi. Thot, kjo është kontrata imi që unë të autorizoj ti për këtë punë. Tha, unë shkoj të puna, kërkoj leje pi shefit punës të shkoj, a i thot, s'mundët au përlajta, më s'pa në mja prish shefin. Ha? A i thot, me ta kish dit, ta kisha dit, ta kur s'kisha dal prej punës. Mora dhe shkova, tha, mrita në Kairo, në koni që njësë ora 4, tha pushova pak ora 6, ma dha numërin telefonit, tha dhe të kontaktojsh ma tregtarin, biznismenin. Tha kur bora 6 dhe e marrë që ngrojnë atë numër, dhe kur pe dëgjaj një zonë që ditë që. Thot urdhnoni, thot e dashura ime aty ikone, thot unë jam me mishe, me lëkure, me vjam, qa jo jam. Thot ku je, thot në hotel, thot haje pjesën tjetër se dhe unë jam në hotel. Tha prej gzimit madh kam dal prej dhomas dhe kam him pjesën tjetër, tha, kur e kam pa qfar veshje provokative të të dukshme që kish vesh, tha, nuk besoj që ka mashkull, burë për tham qeter, mashkull, që mund të amaje vetë. Tha, nuk besoj në qatë pamje, në qatë formë që më ka prit, nuk besoj që ka mashkull, mund me mbaj dhe vetën e vetë. Kemi hi në dhamë, ma zgati dorën për shëndetje, prejke provokative, tha dhe ramë zina.
haram. Su shvetën mardhonje, se mardhonje në halal. Ke zina, kur valak. Tha nejtëm në atë hotel 10 ditë. Dhe pastaj i tha, kur u kthim në aeroplan, duke kesh e duke bo hajgare, sikur ne e harrum Allahun subhanahu wa ta'ala. Tha një vjet kaloj kështu. Tha shkojsha në villën e saj me bo vetëm amoralitet zina. Tha vinka jo në banesën time vetëm me bo zina. Edhe pse banesa imi s'ishte asnjë sen, por bukurin, që halo mbashtrohet ki bukurin e di bas bukuris time. Kryesorja, tha një vjet kështu, duke u thu tha me vllavin me kërë, tha bom deshje në rrugë. Kur bom deshje, u rreziku jeta vllavit tim. Tha unë e pak u dëmtova, edhe pastaj, thojnë mjek që duhet pa tjetër me dhënë gjak vllavit tanë. A tha ne kishim të njëjtën, do të thotë të gjakun. Dhe thash pa probleme, jo vllavin, prej none, prej babe. Tha jap dhënë gjakin, dhe pres kur vjen doktori, thotë filan, çdo se më thash me kaderin Allahut subhanahu wa taala, tha u qova prej kreveti dhe u trishtova, thash vllavi jem ka vdek? Tha jo, mos u mërzit, vllavi jot hala s'ka vdek. Po ti ke vdek hala, tu kon gjall. Tha ha, tha na vjen keq se në gjakun tan, tha ka AIDS, ka sid. Sot kur më ka thon kët fjal, vetëm kam ra, si jam kon kont. Kam u vdekje. Pastaj jam zgjuar dhe kam thënë, ja Allah, prej ka merdh kjo? O Allah jam, prej më ka merdh kjo? Pse unë në qket hall dhe qket dart? Nuk shoj pak, tha ndroj jetë vllav jam. Tha pas 10 ditëve pas vdekjes të vllavit, tha më lajmërohet ajo vajzë. Dhe më thot, ku je i dashur im? Ku ke hub këto ditë? Tha i vikata me zanë, thash, hec, çka po donë ti prej meje? Ta pse qka kje, pse nërvoz shpirti jam, barove fjallët e ullëta, fjallët e ambla. Thot hec, hec se jam i mërzitët, o qysh i mërzitët, thot në ka vdek vlavit t'i pje dhe di, thot e është nëshin gjallë se t'vdek mi t'kan shkue. Paramet. Pastaj thot hec se nuk du të dëmtoj. Thot pse, s'do me më dëmtu, thot nuk du me të dëmtoj, thot pse? Thot e kam sidën. Thot, sidën? Pikur ti kështo? Qështë zbulove? Tha kina bondeshje, krisor me vlojnë dhe të regon. Aha, tha ta ke flet me naj femar tjetër, me naj gru tjetër ty? Tha ti jo, e para jeti, unë strathtoj, kalzej drejt. Shumë mirë. Gjak, helbet, më s'ke marë me dikan? Tha jo. Tha saglon, tha saglon, tha parhajrë të kofë se dëshira imu pas ka plëcu. Dhe më tha, oj poshtër, oj flisht, tha më shtinin telefon dhe më msheli telefonin. Tha kështu do t'ja boj ti e i pari çdo mashkull i cili do të hakmirna për çdo mashkull që kam me pas mundësi që të hakmirna për këtë smuje që ma kanë gjitë mund dikush. A pe shifni Allah është të ndërshëm? Ai që mendon se knatësia është në këtë sene, o thot rreziku është. Pasaj thot unë, thot tash thot i kam bën thot 32 vite gërkon baba të martona spranoj, më thot nona të martona spranoj, më thon krejt spranoj. Qka me pranue, me marrë në qaf? Thot, e kështu thot që jem në hal dhe në dert, vdic nona ime, une se në realizova ketë, dëshirë nonës time. Thot, une jam këthi të Allahu, fali namazin, ledzoj Kur'anin, thot, kërkoj të Allahu falje, jam të pëndu të Allahu subhanët Allah, por kjo është katë, dhe thot se smuja nuk largohat, për këtë thot kjo është këshil dhe nasihat, për të rritë, për të rejat, letë kanë frigë Allahun subhanët Allah.